Ne jemi nga ata që nëse mban mend humbjen kur bëri Saliu në votime, kur i bëri para sa vitesh, para 3 dekadash, që doli bëri një fjalim që bëri dhe dolën dhe lotuan njerëzit. Kaq jemi ne. Ne harrojmë direkt. E harrojmë atë misin që na hedhën, e na këpusin ato puplat një nga një, derisa na zhveshin komplet. E tha ky Lapaj, që më në fund doli Lapaj. Lapaj. Pra, fut dhe baban e tij në çfarë do të dëgjoj më në këtë vend apo jo? Në vendin tonë. Vendi jon duhet pastrohet. Po nuk u spastrua vendi ynë, unë nuk di çfarë them. Po nuk u spastrua vendi ynë, fatkeqësisht ka njerëz të mirë. Ka njerëz të mirë. Por gjithmonë duhet të kalojnë në testet që duhet të kalojnë, duhet të duash vendin tënd, po nuk deshe vendin tënd. Vendin ton i bie si përfundim nëse kemi pak cip edhe ta themi, si përfundim atëherë vendin ton e pas ka dash vetëm Enver Hoxha atë që i ndruan varrin. Më fal, më fal një mijë herë, më fali populli nëse unë them ndonjë gjë gabim. Nuk dua të di çka ka bërë, çka ka vrarë, çka ka prerë, ajo është gjë tjetër, ta gjykojmë për atë që ka bërë është tjetër gjë. Po si përfundim vetëm një Enver Hoxha dilka që e pas ka dash Shqipërinë. Nga uzinat, nga çdo gjë që është turpi i botës, se më duket se ka edhe nipin e tij në politikë, që e ka një hoxhaj. Më thënë, ai ka mohuar gjyshin. Ka i pacip jemi ne, raca jonë. Inshallah e merr kjo Amerikë, vëlla, e them me gjithë shpirt. Inshallah e merr kjo Amerikë miku im, sepse shqiptarët kanë nevojë për një dorë të fortë. Shqiptarët po nuk drejtohen, shqiptarët vetë nuk kanë mendere të ngrihen. Ne do ngrihemi kur është në një ndeshje futbolli, ose kur është për të vrarë njëri tjetrin mbas shpinës i vemi të nesërmen në varr. Vetëm për këtë na ke. Më thuaj një gjë të kundërt, më kundërshtoj dikush që thotë, Arjan nuk është ashtu si thua ti, se shqiptari e do njëri tjetrin. Ma thuaj ku? Këtu në Amerikë ku jemi? Mezi e shohim njëri tjetrin. Me llafe jemi. Kudo që vemi, mezi e shohim njëri tjetrin, kur bëhemi me njëri tjetrin. Kur janë të huajt, bëhemi me të huajt si vëlla e motrës, si sikur na ka pjellë një nënë. Porno. E ka pasur lezetin e vet. Porno. Porno, më fal për shprehjen, të më falin dhe miqtë tanë që na dëgjojnë. Porno, pornografi pa seksin aktual. Për mua është fundi. Çfarë do shikojnë të rinjtë më? Do thuash ti nuk i din të rinjtë. Në rregull. Ti pse ja ushqen më tepër? Kaq. Të tjerat janë, më thënë, u bë çdo gjë për të reklamuar të paqenin, që ishte një i paqen ai, që ai e dinte ku ishte. E reklamoi Fevziu që turp të ketë për vetë ti, për mua nuk duhet të quhet më gazetar Fevziu, dhe e di Bledi çfarë them kështu shumë drejt për drejt. Për mua duhet ta lë atë që ka bërë, sepse për aq lek sa mund të ketë marrë që ka bërë, ose nuk e di për çfarë e ka bërë, çka kishte ky person për ta reklamuar televizioni, një emision që dëgjohet, të shihet patjetër. Çfarë kishte ky njeri që ky e pa Parashqevin, të tjerët nuk e dinin ku ishte Parashqevia? Parashqevia nuk donte të vente në, donte të rrinte atje, ose kishte problemet mendore të saj. Gjynah për të, patjetër që më vjen keqardhje, se ishte goxha, si thon, emër potent. Por tash nuk ja zgjodha unë emrin, as mua nuk ma zgjedh një emrin, po u ka dhënë disa në cep. Pra ky e mori që ta shfrytëzoj. Një dhe një bëjnë dy, nuk bëjnë tre. Ky është mendimi im. Pse nuk e gjeti njeri? E dinte Gëzim Nika ku ishte, e dinte Frederik Ndoci ku ishte, e dinte Rita Ndoci, flasim për njerëz artista, njerëz të përqen. E dinte Ermira Babaliu ku ishte, e dinin, të gjithë e dinin, që flas që janë në Amerikë. Nuk donte ajo. Pastaj Ariana, Nëna si mendon, Ameze. për herë të parë Shqipëria do përfshi në zgjedhje dhe votën e emigrantëve. A mendoni që emigrantët do japin një dorë këtij pastrimi që ju thoni? Nuk do jetë e pastër kjo, absolutisht jo. Unë nuk e besoj këtë. Miku im, unë nuk e besoj këtë. Këto janë gjitha të sajuara pa filluar këto akoma. Në ato që unë dëgjoj dhe bëhen, këto janë gjitha të sajuara. Të gjitha të sajuara. Një dhe një bëjnë dy. Unë nuk i besoj këto. Po nuk erdhi një fuqi, nuk e di një super fuqi, unë besoj vetëm Amerika në qoftë se na bën. Inshallah vë dorë. Inshallah vë dorë, Trumpi se duket vërtet shumë zotri nga karakteri, nga tipi i vendosur. Do shikoj anën e vet, interesin e vet, po pse këtë shikoj? Unë do të shikoj Shqipërinë. Ç'më duhet mua Greqia, apo po parë se unë atje u rrita. U rrita se më përzuri prindi im, më thonë sa. Më përzuri ai që drejtonte shtetin. I pabesi i Shqipërisë, që ai duhet ishte varë në mes të Tiranës, nuk e di çfarë bën plaku merr e marrin zvarr mi që se marrin me otorak, ta çojnë nga mbrapa. Nuk e di, këto janë gjëra shumë Të shkatërruara, të qelbura, besoj, për njerëzit sepse një plak që ka marrë fund, që s'di çka ka bërë për familjen e tij, vajti vrau sa njerëz. Nuk them unë, them gjithmonë çfarë shohim nëpër media. 21 janari apo ça nuk ka bërë ai njeri, ça nuk bëri ai njeri bashkë me këtë tjetrin, ëh, se mos mendojmë se ky tjetri është larg. Me këto që po dalin apo ça pashë një emision ë të Flavio Qarri që del ë shpresoj nuk prishim punë që themi në emër se miqtë tanë janë gjithë. Edhe të tutë besoj. Ë që po del me dy anije që kishin në mar, i kanë vënë në Vlorë gjasme për të prodhuar energji, sa miliona janë vjedhur pa u vënë në punë ato, plus këto inceneratoret ça dolën. Këta njerëz miku im, për këta Po nuk zgjohet më i dhjefsha të më fal për shprehjen, po kështu troç fare. Nuk zgjohet se duhet të zgjohej ai xhaxhi, atje ku është, sa i të vinte në hak. Ai e bëri gjithë myzeqen që ishte moçale e bëri në vend për të qenë. Le ça dalin tash tham. Ai duhet që këta t'i kalojnë në hell. Do të thuash ti po pse s'e bëjnë këta tjerët. Po kush do e bëjë me këta janë me njëri tjetrin. Nga dolën të gjithë bandat tash, nga dolën ku ishin përpara? Pra është frika. Është frika. Arjan, kam dhe një pyetje të fundit. Cila do jetë kënga e radhës? Keni menduar ndonjë këngë tjetër? Ë kam projekte, por që do thoja më mirë ja lëm kohës, kam kolazhe jugu, kam baladë tjetër, Kam dhe këngë greke, se atje u rrita. Unë nuk kam mohuar ndonjëherë që u rrita atje, po unë nuk bëhem grek. Unë nuk e ndryshoj dot gjakun, edhe s'dua ta ndryshoj, jo, jo se pavarësisht se kam njerëzit më të pabesë. Vetë shqiptarët, fatkeqësisht. Se ne jemi të pabesë. Ne nuk i japim rëndësi vlerës, nuk e kam te vetja, te kushdo që ka vlerë, ne do japim antivlerës. Më futet llumi i tallavas, edhe kemi ngrit atje ku është domethënë ma nxjerrin dhe në ekrane domethënë të njohura. Po pse më për tallavan ngelëm ne? Kjo ishte kultura jonë. Ne tallavan dikur e mbanim nëpër çadra, që këndonin hajën andej për të bërë zhurmë, domethënë kur martohej një kështu sa për të kupton. Me gjata. Arjan, shumë faleminderit për intervistën dhe Paça me jetë ty dhe dëgjuesit e tu. Për çdo projekt që të keni, besoj se do jemi në komunikim për ta promovuar, për ta Ty të faleminderit dhe vërtet më ke lënë pa fjalë, nuk të njihja edhe më përpara se duhet jemi, unë jam i sinqert, pak jam vetvetja, por më ke bërë pyetje që nuk i prisja nga dikush deri më sot. Nuk i prisja, nëse do jemi të sinqert. Edhe ku bëhet dallimi gazetar me gazetar? Nga pyetjet që bëjnë, besoj unë. Shkojnë gjithë bëjnë pyetje bë bë çfarë ka veshur, si e ka veshur, pse e ka veshur, ose më fal e fundit. I shikon vetë besoj ca emisione që jep Topja, kush i jep, nuk e di që mblidhen ca vajza që flasin që Ça bëjnë këto ordinere femra, mund ta di? Me thënë, si është e mundur një kanal, se tani iku, Rahmet Pas. Kur i njihja unë tani ishte tjetër që kishte tjetër projekt për topin, po A është e mundur, me thënë, s'din ça po thonë, dalin tre vajza, katër vajza, nuk e di mor djalë çfarë japin kësaj rinie, më fal, po është, unë besoj se ka ardhur fundi. Prandaj fëmijët tanë, fëmijët tanë, e ardhmja, do të thënë, nuk din ku janë gërmat, dallojnë gërmat, turp. Të paça me jetë, ty dhe njerëzve, më falni, e di që bëj armiq, po se them të vërtetën, se po thoja diçka tjetër, do kisha miq sa do më prisin fansat këtu jashtë, të mos tash i dola te VIP. Lëm tash, lëm. Lëm, më do, më dërgo se më lutem se do e vartësh. Mos rresht duke. Do varet varësen tënde këtu tash të VIP, të lutem ma ço se mbaroi ajo, iku, unë s'dal pa të më, iku, të paça me jetë. Mirupafshim, faleminderit shumë. Faleminderit. Kalofsh mirë.